doja të më tregoje si u njohem me këtë qendër. Fjalë kalimi me njerëzit, sepse para ca kohesh? Fjalë kalimi është pasaparola. Pasaparola. Dhe të erdhje për këtheve direkt nga italishtja. Pra, duke kaluar gojë më gojë, ne themi, ok. E shesë nuk flasë mi Shqipën? Po s'ka gjë, për këtë shërbem edhe ne, pa mëra. Faleminderit shumë. Në me njerëzit që flisëshim për shkollët, unë në rrath parë me patë fol Mariani për qendrën që kishte, që flisëshim për fëmijët, për Shqipë, për kërdzimet gjitha. Nuk më patë thonë që ishte presidenti e qendrës. Tentoja, ti qoja vajzëve. Nuk donin. Nuk dushin. Një ditë, një darkë me të njerëzit e mi, takova një nga që ishte vullnetar në të shkollë, një mësuse, e në më thapë, se bim vajzën e vogërë, tha me kërdzy, tha, të shkolla. Ajo e vogërë, tha, unë do të shkoj këtë kërdzeha, si kërdzeva të Artiola Tosku. Se një fest, po, një koncert që organizosh në Vërçeli, ajo e vogërë, u bo, aj që lumëti që ka kërdzy me këngën Folship. Aty ajo e vogërë, akoma më shumë, tha, u ma, tha, dhe vejmë, tha, të shkolla Shqipe, tha, se, atja tha du të flasë sa Shqipë, tha du të kënoj atë kongën. Vajta unë të këshkolla, me mësusën, shofë Marjane, thot, po ti thotu, një e kam pru vajzat. Aty vajzat e mi e mësun valet të tradicionale, me mësu me kërdzy, të botë zemër plot me malë, për shefa të fëmi të vegjë që kërdzen valet të shqiptare, që kanë lindur, si të botë zemëra malë. Malë, po, falim. Dhe aty e ta fëmit ku kërdzejnë, apo ku këndajnë, apo ku bëjnë violinët, ata durë të vogle që i bëjnë violinës, është një mrekullijë të mbrenda. Edhe këtë bëjnë... Ndërko, ju flisnit gocave Shqipë në shtëpi, apo jo? Po, sepse mamaja ime fol Shqipë, vajzës, edhe unë i flasë. Po, e kisha ma kullajt i flisë e italishtë, sepse i ndimoj me dëtyrë dhe kur i shpjegon, du t'i e shpjegoj italishtë. Ndërko, aty në qëndër, bëjnë edhe mësime Shqipë? Aty bëjnë mësime Shqipë për fëmijët edhe Shqipë për italianë. Se ka dhe italian që janë në... Po, janë shkrujt italian që du me mësu Shqipën. Qërë thua? Ju veç në fëmi, edhe mosha madhe. Kemi italian që du me mësu Shqipën. Sa mirë. Po, o mrekulli. Tani the është mrekulli. Po. Ti s'doj t'i digjoj e emrin, tani thua mrekulli. E, po ja pra të tharë, aty... Aty me bon akoma më të lumë të që jem shqiptare. Që tani vajzët, unë duhet të bi vajzët e mje me pushime, duhet që të njofin Shqiprin. Unë isha ajo me fali që e ureja Shqiprin, unë jem ajo që ndryshova me një, thash, oke, nuk paska veçëm shqiptar të ki, po paska dhe njës të mërkullushëm akoma më shumë, shqiptar. Gjithan dhe gjithë bota kështu është të dashur. E, di. Nuk mund të nëzjerësht do të një konkluzion të përcaktuar, sepse ti ke shumë të drejtë, sepse unë gjithmonë them që ti kur shkonë në një shtetë të huaj, ose kur vinë në Shqipëri, është shumë rëndësishme me këllidhen, kush e prezenton këtë vënd, sepse male, dete, fusha, oqeane, lumej, kanë të gjitha vëndet në botë. Dhe një vënd bëhet shumë më i bukur kur ti takon njerëz të bukur. Të duket më i mirë kur ti takon njerëz të mirë. Kështu që nga ndonjë herë nxitohen, sepse varet nga impakti me njerëzit të cilët takon dhe perceptimi që ti krijon për vëndin ku shkon mund tjetë dhe i gabuar dhe vjen një moment që thua po prit pak se nuk qën ka kështu. Kështu që unë jam shumë i lumtur edhe ndaj të lash dhe të erda pak pas fies, themi ne në Shqipëri, në momentin kër ti filove të nashaje, e të shaje, por bëjshë ka, sepse unë e dia fundin, kështu që kudo ka njerës të mirë dhe sa mirë kër ti ndeshesh me ta dhe kupton që jo, edhe Shqipëria, ashtu si dhe Italia, dhe si çdo vend në botë, me njerës të mirë, bota bëhet më e bukur, jeta bëhet më e bukur. Do doja të dhjem pak më shumë për njerëzit që punojnë të kajo qëndra. Aty janë gjithë vullnetar. Nuk paguajnë? Jo, jo. Ata kanë gjdo person që janë atë qëndrë kanë punën. E vetë, jashë, pra dite, mas dite, ato japin kone e tyre. Jeni komuniteti mas?
Nuk mjafton të studio, mi ftu gjithu. Vërdet? Po. Ti ke ftuar sot Marianin dhe? Bashkëshortën e Marianit.